Kryeministri Sali Berisha kërkoi sërish rishikim të historisë së kombit shqiptar nga qyteti Elbasanit ku mori pjesë në aktivitetet e zhvilluara në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë së vendit dhe ditës së çlirimit të këtij qyteti, kreu I qeverisë. Theksoi se duhet bërë gjithçka që historia jon të zhvishet nga ideologjizmat dhe të shihet me humbjet dhe disfatat. Ky 100 vjetor po festohet nga shqiptar me një vendi kombëtare. Me një dashuri dhe respekt për vetë tyre, për njëri tjetrin, për trojet shqiptare, më shumë se kur në historin. Është detyrën tonë, ta zhveshim historin, nga çdo ideologjizëm. Ne nuk mund themi se në historin tonë kemi vetëm lavdira, jo dhe jo. Ne jemi një kohë që jemi rrëzuar Jo pak për tokë, por jemi gritur për sëri. Ne jemi komë që kemi bërë gabime, por kemi ditur të ngrihemi mbi to. Agenda e programeve u pasua me takime në skenën e teatrit Skampa, ku ju dhan titujt qytetar nderi, firmatarve të aktit të pavarësisë dhe me një simpozium të organizuar pikërisht në këtë skenë. Mbyllja e aktiviteteve në kuadër të kësaj dite u realizua me një performancë të bandës frymore të qytetit.